dhe Donaldi në pushime së bashku. Moderatoria Bora Zemani dhe aktori Donald Veshaj kanë qënë kryefjale mediave roz dhe rrjeteve sociale këto ditët e fundit. Javën e kaluar, aktori ishte në Vlorë nga ku publikoi disa fotografi dhe video, ndryshe nga herët e tjera ai nuk u shfaq në krah të vëllait të tij Romeos. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I cili nga ana tjetër ndodhej në Tiranë, ndërsa ndjekësit aludojnë si mjedisi ku janë shkrepur fotografi të shtinjeti, po ashtu dhe ato kanë përdorur të njëjtat efekte për të edituar fotot e tyre. Bora është ajo që i jep fund këtyre zërave lidhur me thashethemet se ato kanë kaluar së bashku pushimet duke etiketuar në fotografinë e dytë. Klevi Halilin, i cili ka bërë fotografit dhe ka qënë së bashku me moderatoren. Por nuk e dim se sa e vërtet mund të jetë që ata të dy të kenë qënë bashk në pushime.